një moment pam që një person me kajake po bërtiste edhe po tentonte të dilte. Disana ne pam që shkonte gjë dhe u futum. Ai u afruar, ne u futum, pam që kishte njerëz të shtrirë aty, tre veta. I kapëm, i nxorrëm këtu në breg. Edhe kush mundi filloi edhe u bëri masazh. Duke dhe ndim në parë nga neve. Morën vesh më mrapa që është dhënë sinjali kuq. Këtu nuk mori vesh njëri se qa sinjali kishte e qa rreziku kishte. Vetëm qa shifni me sy. Dhe ne nuk po e kuptonin që po ngjante kur po vinin. Menduam në ratë parë se mos ishte një, po kur than janë dy, janë tre, mbetëm të shokuar. Dy djemë të vegjil, shpresuam që fillim, sepse por po i reagonin mesajet që po i bënin vetë pushusit, kurse i ati që në fillim doli i pashpres në au duk. Jo vetëm roje, po do e dhe një vi, fizuse duhet jetë për këdo që hynë në detë, deri ku është e lejushme të përdoret nga ne pushusit. Nuk isha vetëm unë, ishin shumë njerëz, ishte edhe një infermiere, kishe shumë njerëz, ishte shumë njerëz që edhe u mundun të gjithë, do më thonë, ato që dinin, mundun të jam maksimumin tonë. E kam pas nga larkë, do më thonë, nga atje që umblodhën njerëzit, umblodhën, do më thonë, gjithë njerëzit, vetë kërë pas njerëzit, pastaj që ambulanca erdi më vërnes, ku erdi më ambulanca mas 20 minutës nga rogozhina që erdi këto në vilë. As një herë dhe tani se kam qenë unë dy javë në plazhë, unë s'kam pa në asë roja, asë vëzhgus, asë mjek, asë forcët të rendit kanë mëngu shumë. Asë i gjosë ka, do më thonë, që t'jepët një më shpetë.